Deputeti i Shkodrës Agron Çela u takua me kryetarin e Bashkisë së Shkodrës i dal nga votimet e 14 majit Benet Becin, mes të cilve pati një bashkëbisedim për projektet që do të zbatohen në Shkodër. Deputeti Çela ka qenë ndërprerësit kryesor të Becit gjatë fushatës elektorale të 14 majit për të realizuar ndryshimin e shumë pritur në Shkodër. Fal gjithë atij angazhimi, zgjedhësit e Shkodrës në shumicë votuan për Benet Becin duke besuar përgjegjësinë e madhe për Shkodrën nga Velipoja deri në Theth, që të drejtojë për shpërtimin e zhvillimit të Shkodrës drejt një qendre ndërrajonale, shumë të rëndësishme dhe shumë dimensionale, sa e përket përparimit ekonomik dhe social dhe në veçantë ecurisë së turizmit. Deputeti Agron Çela, duke patur besimin e plot në realizimin e këtyre objektivave, shkruan në rrjetet sociale. Me kryetarin e Bashkisë së Shkodrës zotin Benet Beci, Shkodra pret shumë. Gjithë bashkë do të bëjmë punë të mira për Shkodrën tonë, që aq shumë e duam, thekson Çela. Benet Beci e fillon detyrën si kryetar i Bashkisë së Shkodrës me datën 16 qershor, ditën kur do zhvillohet mbledhja e parë e Këshillit të Bashkisë së Shkodrës të dalë nga votimet e 14 majit.